me që nga diaspora, kjo është rubrika juaj e preferuar diaspora të rët, ku do të lidhemi vetëm pas pak qastrësh direkt me juve, me një temë që do atë diskutojmë, a ka shkolla Shqipe në rrethin ku ju jetoni. Me njerë pas kësaj rubrike do të kemi dhe lajmet virale që i sjellë si çdo ditë, si çdo javë tjetër, edhe sot kushtrimi në studion, ndërkaq e përmbyllim me lajmet e portalit lankosova.tv. Miloti po vjen studio dhe Miloti është si një sinjal e asaj që rubrika Diaspora të rrët është zyrtarisht e hapur dhe që nga ky moment ju mund të bëni një pjesë e jona. Përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje Gonxha, përshëndetje për gjithë shikues të programit të mëngjesit. Atëherë mos harroni personi i parë i cili telefonon e ka mundësinë që më fitoni pakot të Nimit TV-s për 3 muaj ditë falas, 300 kanale. Këtë bekeni çfarë do të folet shqip. Merë frim Shqip, po pse jo dhe kanalet e tjera të ndryshme të cilat mund të shikoni në tri pajiset të ndryshme, në telefon, kompjuter, në shpe, në banjo, ku të dënë. Varsër se ku ju ku jeni? Varsër se ku jeni? Preferani me shiku televizor dhe mirë ta Miloti që edhe në telefon. Big Brotherin e keni aty, mundin me ndjek më haq. Plan Kosovën, kanalet vendore ndërkombëtare më të mirat. Që ka po dani ma shumë? Ju sa asaj sjellë dhe oferta her pas her për gjithë të tjere, ta ta që nuk do të mund të jenë fitues në gjaditës sot me apo jave në VM. Tema edhe ajo shumë e qëlluar, Milot. Po, a ka shkolla Shqipe në rrethin ku jetoni jo? Si mësohen fëmijët të flasin Shqip? Qysh është komunikimi brenda shtëpisë? Sepse e shohim që në vendin tonë, në shumicën e rasteve, e shohim fëmijët që flasin anglisht. Po. Pashti është influencë e cila vjen prej jashtë, apo vetë se fëmija ose fëmijët janë të mësu me këtë lloj të komunikimit, sepse në rrethin e tyre flitet. Po të shohim edhe prej diasporës, të shohim se a ka kurse, a ka shkolla, apo klasë të ndryshme të cilat të mësojnë Shqip. Kisha lut shumë që ta lëshoni edhe kamerën, të klasim edhe me kamerë, sepse pa kamerë, kam qefë mja po edhe ftyrat. Unë po bazona paka shumë tek familja që kam një pjesë në diaspore, di që fëmë keshë të arse. Jo një sëri të lezeqme të mbesave të mija që i tregojnë. Shkojnë dhe njerë mbajnë klasë Shqip. Edhe zakonisht flitet për historinë popullit shqiptar, besa e madhe dëgjon, besa e vogël flan, mas ne ku shkojnë të shtëpia, e madhe jam sa mësimin. Okej. Kjo është ajo që mu kujtu edhe qesha. Unë kam pak a shumë e di që këtu mëson, më sigurisht mëson edhe shkronjat edhe abecedarja. Ti shohim, po di, nuk e di unë, po unë kam pas agjën mësues, sigurisht se profesori i cili ka dhënë mësim për shumë vite në pjesë në një pjesë të Gjermanisë, saktësisht nuk e di se nuk jam shumë i mirë kështu, veç një agje kom pas i cili ka jetu jashtë edhe ai ka qenë mosh, e cili ka dhënë mësim për shumë vite, sidomos klasave të diasporës. Edhe Mazlum Asimia ka vdekë në Gjermani, është ardhur trupi i tij në Kosovë, po që pastaj e kom vërejt influencën shumë të madhe të cilin e ka pasaj, sidomos në rajonin ku ka jetu, sepse shkrimet të cilat mi kanë dërgu, edhe fjallët e mira të cilat mi kanë dërgu pas vdekjes e kom pas që ka pas influencën. Së përdi, a kemi dikon lidhe? Gjenë të ndemi latë, se përdu më ullë pak. Po, urna. Po e prejtë. A kemi dikon lidhe? Të inkuadrot një telefonues, edhe do ashtu shikues të... Me kamerë, që anë në kamerën? Suedia, Norvegjia, Finlanda. Se gjithë një po anko që s'ka bumë sem në gjuhën Shqipe, kështu që mos të lojmë edhe tëtarët, apo pashkandetarët të anë që jetojnë diaspo. Se di Gresa ka posë mësim apo ju? Se di, Gresa ka jetu në Italië dhe aqësa e kemi po në artikullim e ka pak vështirë dhe aqë shpesh nuk i kuptën disa prej fjallëve ose i pytë dikën se që shmi thonë kësaj apo? Kuptushme shumë, se do mos kur jetën i rëthu me një popullat tjetër, me një shëshnike tjetër, atëre sigurisht se... është natyrshme. është natyrshme, shumë natyrshme, është që edhe... A e kemi dikon? Pas fakt dhe në kuadron, por edhe prindit e luajnë një rol shumë të madhë, sepse ata janë fillimisht persona që duhet ta mësojnë fëmijën të flasë. Unë e di që këshillat e shumë psikologëve janë që nëse një fëmijë dëshiron ta mësoj një gjuhë tjetër, sigurisht që duhet ta dinë një mirë gjuhën anëtare. Por me mujtë me mësu pastaj gjuhën gjermane. E kjo në kupton që një kosisht e mësën gjuhën gjermane apo gjuhën ati vendi, por
e din edhe gjuhën shqipe, e gjuhën amtare. Kur patar djali Agjës prej Gjermanis, në Vërim edhe nuk e kom pa unë shumë vite, djali në Agjës, fëlke ma mirë shqip se sa gjithë ne. Dhe të aty e shë influencën cilin e ka pos Agja në të. Një gjuhë perfekte shqipe. E kemi një telefonu. Ajde. Përshëndetje. Sigurisht telefonu, po e bën gabimin e... Naljani zonin televizorit. Që e bojnë të gjithë, po na dëgjojnë në përmes televizorit, si një alivjen pakës ma vonjë, lutem shumë. Ju që na kontaktoni, na dëgjoni vetëm në përmjet telefonit. Sepse kena me najtë dhe 3 minuta, disa kena me arrit me ju kontaktua, po me bisedu me juve. Alo. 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 Alo, alo. Ai në oli kejta? Me siguri regjia është për kujdesur që... është mirë, nuk po fletë, po e dëgjoj vetën, që ka pashtë... Nale krejtë. Në që fse s'lajmërojt, atëre gabimi ti është. Ju po i lusim shumë gjithu që dëshironi të bëni pjesë të diaspora të retë, kësaj rubrike, ju që telefononit, na dëgjoni për mes telefonit. Edhe këshoni vetën ekran aty. Nuk keni nevojë me një zonin, zonin e njëni për mes Viber. E kemi tashmë një tjetër, për shëndetje. Për shëndetje. Alo. Jo, na dështojmë duket, por ta kuptojmë pas pak se qëfar pëndodhë. Alo. Milota e që mu më gëzo mas shumë të është kur komunikojme në besat e mija, shkru një shqep edhe në shumë të vogla. Në faktet, kur kanë qenë edhe shumë atë vogla, kanë shkru shqep, a marë parasysh që ato nuk kanë mësu shqep në shkollë me shkru, po kanë mësu prej prendëve. Prej prendëve, shumë mirë, shumë mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Alo. Alo. Po ju dëgjoj, murdani. Nalë një zonin e televizorit, ju kisha lut, na dëgjoni vetëm për mes linjes e Viber. Përshëndetje. Alo. Po, na për ju dëgjojmë. Alo. Apo dëgjojmë? Alo. Po, për ju dëgjojmë. E më në fund. Kush për në lajmërohet? Ramadani Islandës. Kush? Ramadani. Ramadani Islandës. Islandës. Wow, shumë. Si ju kemi, Andej? Mirë. E di që Islanda nuk ka shumë banor. I kom një dy shok atje. Që jetojnë tashë 20 vjetë atje në Islandë, po du mi u pyti juve personalisht, ka klasa në gjuhën Shqipe, mësojnë fëmit në gjuhën Shqipe, apo qëshja bëni mënyrë që me bartë edhe gjuhën nanës ose të babës drejt fëmive? Për fatë kështë shkollë nuk ka të gjuhën Shqipe, asë kështë nanën, po une për fëmit e me e flasin mirë gjuhën Shqipe, në në shtetë folë në shtetë. A kanë lindë atje? Njëna vajzë ka arë 3 vjetë e gjysë, të unë kom arë vitin 2002, ka. Tjetra ka lindë të, në Islam. Paka shumë, edhe me 3 vjetë e gjysë, dhe tëtë paka shumë është zhvillu atje dhe ka kalu pjesën matë madhe të jetës edhe atje. Qyshja bojnë me mësu Shqip? Qyshja keni transmitu gjuhën? Na në shtëpe e veçëm shqip folmi, nuk folmi të përgjuhë. Dhe gjithëse të islandishtë e rëqua zërtare, po dhe anglishtë e është. Vajzat e mija shqip komunikojnë shumë mirë. Vitë me lezu, me kru. Këtë vetë dhe ti jo kanë mësuë. Edhe në shqipërit të kimi ndihë nga pa. A ju... Për na... Kjo, a është gjuha ka qene krejtë e natyrshme, do të nëmësimi pa imponim në shta, a? Pa imponim, krejtë e natyrshme. Po, vizitat në Kosovë, ose në për apsira ku jetojnë shqiptarët, e ka rritë këtë ndjenjen që me mësu, me komuniku shumë a mirë shqip? Normal është ashtu, në gjdo verë vimin Kosovë, se njerë në vetë nuk mujë marë ma shumë,
Amo, gjuhën shqipe flasin vajzat e mia, spiqë në tonë prefekt, me një fjallë, të një vrenë që janë trit në kanë islamë. A ka shansë me o hapë në klasë, se nuk e di sa shqiptarë jetojnë atje, a ka shansë me o hapë një klasë, spaku, me qenë dikush një mësus atje, spaku atu, atë bazën e gjuhës shqipe t'ja u japin? Milot, kam tentu me hapë, po u kom pas sukses, ka po shumë interesim të vogël, edhe për ato arsye nuk po. Okay. Edhe jena popullat shumë e vogël, po edhe a janë 2000-3000 shqiptarë me Shqipëris. Okay. Jena shumë pak. Shumë pak, po, po ju kuptoj. Zëtri, pasi ta përfundojmë këtu me njëherë bisedën, ju lutem na shkruani që Gonxha tregon çka duhet me bë. Na shkruani emrin mbi emrin, adresën ku jetoni atje, pastaj na duhet edhe një email adresë dhe Nimi TV ju ka shpërblyer një pako 3 muaj, fala, do ta keni pra si dhuratë nga Nimi TV dhe nga programi mëngjesit. Edhe numrin e telefonit, mos harro. Po, edhe numrin e telefonit, disa informacione bazike. Nimi TV e kam sistematik. Nuk është hera parë, njëherë ju kumë lajmëru, hera dyta. Okej. Edhe do kus tjetër e ta marim pakon, unë e përvat e kom Nimin të mi pizi u hapër hertë parë. E, okej. Besnik qenë ke Nimi të vës. Besnik. Ju përshëndesim shumë të tim. Besnik i lënë Kosovës edhe i artë moshën. Faleminderit. Faleminderit shumë. Knaqësime ju dëgju fjalë të mira. Koni ki, Milat, në desë falë, një pyke. Koni ki shohë, koni shlatë, të dëjë kom. Ne pa mundun të dëgjoj? Pre të abon. Të ta dy shohë. Jasminin, Jasmin Recepi. Jasmin Recepi. E ma një barë atje. A, jështë, Jasmini me mjekër të madhe. Jasmin Islandezin, se ta që ka rritë mjekërën... Mësë është gazetarë, po pyet. Po gazetarë ka qenë Gazetën Ekspres, për para kemi punu bashkë, ka ikë në vitin 2005. Nga Gjilani? Nga Gjilani? Nga Gjilani? Gjilani, po, Gjilani. Po. Po njërë me zvete. Po që e një Jasminin, ka punu me Bjorë, këtë gjatë i pak. Po, Fale Jasminit edhe të fjala Bjorkit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ditë mirë, faleminderit shumë. Ju përshëndesim gjithë vatje në Islandë. Faleminderit. Vend shumë i largët, po shumë i bukur. A ke qenë? Me një supë, jo. Ku pëden? A, e ku pon të lezër. Pon të lezër, shumë bukur. Për eci, shumë i mirë. Njëtë në kohë kanë tregu një super... lojtë të futbolit, me një shtetë i cili ka një 300.000 banor, e pa më para një 4 vjetëve ku arritën. Para 4 vjetëve arritën një lojtë, super lojtë futbolit, e ato brohërimet. A po të kujtoj, mundja? Qësho? Ato të Islandës kanë qenë. Mu, unë edhe sportis, dhe mos futboli, basketboli, jemi qështë. A ja ka njësë më të pëlqy. Lëft. Ja ka njësë më të pëlqy. Pa janë disa ndeshe ikonike, cilat nuk i ujë që kërkosh, nuk i ujë që asë gondja. Bashë me babën. Po, unë me babën këshyre dhe balet në patinaj, kretë sport. O, po, sa mirë. Kretë sport të isha. O, sa mirë, bashë më pas ka morë mollë, ja. Shumë. E kemi një telefonues. Ajde, kënë e kemi lidhe. Ta i nkuadrojmë me një në studio, përshëndetje. Përshëndetje. A, ju kisha lutë që telefonin me bartë, të prindrit. Së flasim me fëmi, sepse nuk është emision një fëmive, ju e dene. është emision për të rritur. Ajde. Kusha ofër të ja? A, kemi një prind atë i ofër? Po më duket po e dëgjoj një zonjë, përshëndetje? Edhe është numër lokal apo internacional? Alo, apo dëgjojme? Me lutëm ta respektojnë emisionin, ti respektojnë regullat, ne nuk mund të kontaktojnë me fëmijët, edhe pse kemi shumë dëshirë, mirë po nuk në lejonë emisionin, mund të kontaktojnë vetëm nëse e një ofër me prindin, pse jo mundër mu kysh dhët një kosisht, apo kujdesarin, varsirë se kush është ofër jush që mund tjetë bi moshën 8 vjetë vjeqare. E kemi, besoj një telefonus tjetër, po presim të inkuatë dhe dikush tjetër në linë, e di që tash prindrit kanë të shire dhe me telefonu me fëmijet, me tërgu se që ka dëmë fëmija, që ka kam su, shumë
Shumë gjeste të mira. Shembull shumë i mirë janë edhe këngëtarët tona, siç është Rita Ora dhe Dua Lipa. Rita ndoshta e ka pak më të vështirë me u shpresh që, po Dua Lipa është fantastike. E flet aq bukur gjuhën shqipe, aq rrjedhshëm. Po e ritmi dyqysh në Prishtinë. Po ka jetuar një pjesë. Edhe pse është ka lindë në Londër, ka jetuar një pjesë në Prishtinë edhe flet. Ka 14 vjet ka jetuar në Prishtinë, e ka kryer një pjesë shkollës. Po jo, me fol, me qenë aq artikuluar. Edhe për 4 vjet më jetu në Prishtinë, më shumë Dugi, Dugi flet shqip. Nona e duhet flet shqip shumë mirë. Dugi e ka një artikulim shumë të mirë. Edhe nona. Edhe nona, gjithashtu. Kështu që Beca dhe vlau i duhet flet shumë mirë shqip, i cili ka lind atje, është rrit atje, ma shumë jetën Londër, se sa në Prishtinë, ashtë anë janë vjetë vjenë, po e flet një gjuhë shumë mirë shqip. E kemi dhe. Ajde. Tjetër, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Zëshiri nga Austria. Zëshiri. Mirë, faleminderit. Përshëndetje ju. Po, ta bojmë njëherë për hajrë që të pakëm në limit TV se mos po harrojmë. Me qenë se telefonu si para prak, e kishte fituar më herët. Ju se që dini, s'ta përfundoni bisedën, a i shkruani të dhona tuaja personale, emrin, biemri, adresa ku jeton, numri telefonit dhe një email adres, ne pasta ju dërgojmë edhe pa Konenimi TV, ju do t'a përcjell një emailin tuaj, në mënyrë që ta merni, ta keni edhe qasjen për 3 muaj gratis nga Nimi TV dhe nga ora 7. Isha e qartë? Shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve. Atëherë e kemi një pyetje për shkollimin, për shkollat shqipe. A ka shkolla shqipe apo a mbahen klas shqipe në vendin apo në rrethin ku ju jetoni? Tam drejtën në ku jetoj këtu, unë jam në Vjen. Ndoshta në periferi ka, po këtu afër me s'ka kërkun. Nuk ka. A keni kërkua, a keni lyp? Më thot drejtën, shumë kam kontakt me njerëz, po s'ka pas informata kërkush që ka dikun, apo din varë kurset, apo diçka. Si a bëni, o keni fëmi? Unë i kam fëmit, falënderit, i kam bukur të rritur, gjithë fëmija mi flasin gjuhën Shqip, nëse ne komunikimin i kemi vetëm Shqip në shpia. Shumë mirë. Zdo konë si në rrugë, si në dyqane, si ku të që të shkojmë. Mirë po, mirë, po gjuhën e flasin shumë bukur Shqip. Se unë edhe vizitoj shpesh Kosovën, do ma 2-3 herë në vetën e shkojnë Kosovë. Shumë mirë. Po, mesat edhe nipat? Mirë, faleminderit, i kam të vogël akoma, mesën e kam një mujore. Okej. Qof me jetë gjatë. Jetë gjatë. Shumë faleminderit. Nipin e kam 2 vite e gjysë. Unë e kam 6.000. 6.000 shqipën bëlbëll, a? 6.000. Shumë falënderit, super. I kam 5 gosa një shumë. Qofshin gjithë me jetë gjatë dhe me të lumëtur, por po ashtu mbi gjitha me shëndet, dhe urojmë që sikur se fëmijët, edhe një prit dhe mbesat, mos të arrojnë dhe të amësojnë gjunë shqipëm. Si bëllë. Si jo, njëjtë, një gjutë pasër që e keni. Faleminderit shumë që mund pjesë e programit. E ka gjyshin që më sa në fond. Shumë faleminderit ju për shëndesë, thoni juve për zemërsisht. Mos harroni mi ndërgu dhonat. Kalani bukur, po për gjithësi. Faleminderit për shëndesë më shumë. Qa, qa. Shumë faleminderit ju për shëndesë. Kalani bukur. Kalani mirë. Milot tash, po ka dhe mundësit të tjera, dhe janë platformat ndryshme, ku mësojnë prala, mësojnë shkronja, alfabetin, e gjitha këto. Kemi një platformë mërëtë o mësa, nëse vishinit interesu. Unë e përmenda, me qenë se është e nevojshme për gjitha ta bashkëdhëtarë që tonë jashtë, nëse kanë shtirë se që është mi o imponu fëmive mëzimin, gjithmonë këto format më atraktive, kanë rezultat më shumë dhe janë më atërhece për fëmijë. Në formë pëllojës, me qenë, edhe gjua. Edhe aktorët e tyne të preferuara, po personajët të preferuara, janë ata që ja mësojnë. Këto gjerat bukra. E kemi një telefonuese apo telefonuese. Përshëndetje. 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 Kush telefonon? Ramiz Haradini. Përshëndesim, nga na telefononi? Ramush Haradini, tha. Ramiz. Ramiz? Nga na telefononi? Nga Gjermania. Nga Gjermania. Malqën zoni, Bardian, vishpa. Atëherë, zëtri, besoj që keni fëmi, apo jo?
I kam shtatë. Mashallah. Oh, në antipreke. A e përflasin në gjuhën Shqipe bëllë dhe ata? Ata e folin në gjuhën Shqipe si misjarën Kosovë. Bravo. Okay, që po një pa dhe mbesa? Falj. 30 vjetë. 30 vjetë. 30 vjetë. Një pa dhe mbesa kene? Po, po, po. Qofsh në gjithë me e gjatë dhe kjumëtur. Mashallah. Mia, pos, gjatë ka të në gjithë Shqipe në shkollë, më kanë vazhdu, di me shkurtim, di me forë, di me shkurtim, pa kur pa problem. A mbledhen i ndonë njerë krejtë familja dhe kur mbledhen një sa në të arbonë? Po, më dikur nga të... 30. Nga të 6 mbëjë, që ashtu. 30 është vëqë fillimi. Kjo është vëqë fillimi, apo? Po një patën besat, a e ka ndonjë mundësi, ndonjë shkollë ofër, ku ndodhen ata, ku jetojnë nëse jetojnë diasporë, ku mundën me marë klasë në gjuhën Shqipe? Një patën besat kanë, po nuk jënë fort interesumë, së kur nga cina këmë përparën. Do të thëtë ka fillu pak muzbe, a? Pak po, normal. Po qysh ja bojnë prendre që me imbajt ofër? Gjuhës Shqipa dhe më... Komunikojnë Shqip, komunikojnë Shqip, vinë vendlindje atje. Oke. Vinë vendlindje. Ko gjafështire ka në? Si ka të mitë, unë me gjithë 14 më më qenë Kosovës e përshka kësë të ratës, dokumentav dhe gjithë morë pas televizionin program Shqip, kanë komuniku Shqip, i këmë quna për koncerte, Shqiptare, ku ka shuash koncerte, s'ku pas ku pa problemi me gjurë Shqipë. Shumë mirë. Me ta. Mirë shumë atëherë, me të vërtetë shumë. Ndoshta dhe këshillat mira dhe për ata të tjere që na shohin këto momente dhe shpresojmë që asë një pa dhe asë mbesat nuk kanë me arru, kanë me mësu gjurë Shqipë. Besoj. Kjo është edhe dëshira juaj, po besoj. Ma të vëzitoj pësorë për zdo vite, besoj që do të harrojë Shqipër. Falim deri shumë, zëtri. Shukur, si mija mi, këtu nështë asë të morin Shqipën, po me harru se harrojë. Besoj që kanë më kujdese dhe prindrit e tyre që mos të harrojnë dhe të amësojnë perfekt. Besoj, besoj. Falim deri shumë që keni telefonin. Edhe ju, falim deroj, kalim shumë mirë ditë bukër. Një javë mbarë. Kosovën e kuqe. Faleminderit shumë, të përshëndesim shumë. Mirupafshim, mirupafshim. Mirat me qenë se jemi drejt fundit, po jo apim fund këto dhe rubrikës diaspora të rrët, sepse na presin edhe disa lajme të tjera. Vesh një e këmë pru, këto here, në virale. Një për shumë. Një video ma e gjatë, një video e cila